patër. Si jeni patër? Mjësër dhe biri. Patër ka marrë trëfejem. Rëfajehu. Kam bërë një nga to të rëndat. Ta të gjojmë birë. Gili, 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 gala, gala, gala. Patër, kam shkuar me një shok. Shumë i rëndë që në kam me kati i bi. A i insistoj, insistoj dhe unë vajta. Vajtëm stadium. Në stadium. Ke shkuar në stadium? Po. O mikë, nuk është me katë. Pastaj, po? Mas i maruam stadiumin, kupton? Po. Më tha, di kem hamë një darkë, insistoj. Po. Vajta. Po. U knaqëm. Ta shi, në e zilë problemin pra. Atire si fillim, a kishte mish gi-hi-ci? Ne nuk mere fifare me mish në gi-cit patër. Gili-gili-gili, gala-gala-gala. Atire i dashur djallë, do thuash djetëherë, o sa gomarë që jam, o sa gomarë që jam, dhe do të falen më katët. Do t'a themu pa tjetër këtë, pa e vërteta është se të lusën e këti shokut, që po thoja, e kam dëshnore. A kupton, këtu e kam problemin më mkatin, a falem apo jo? Qenë ke i po, ho, shtarë. Po këtë duat di pra nga ty, a mund falem apo jo? Jo, nuk ju falet, birim, lini dëshnoren. Ua... Ose thoni djetjerë, dole dëshnoren, dole dëshnoren, dole dëshnoren, dhe do t'ju falet, në bakë se... Falem dirit, patër. Mos u futë të bitë. Ta plot soft, baba gjyshi vitë në rri, gjithë kërkesat që ke. Falem dirit, patër. Më falë. Patër. Do të thëndi qka? Urdra. Pë, i, rdhu. Gili, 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 gala, gala, gala. To bën e straf kula qa njerëzish. Ja, shure, papu. Ke jetuar në Greqi, apo je greke me origjinë? Nera, gapi mu. E, po ty s'ka përëndi që ti falë më katët, mu i bi. Kace të rare, papu. Urdo? Kace reke edhe una, besoj në zotë kja ashtu si ti, kupton, më dëgjon. Të dëgjoho. Hoj. Ere, papu, jam... Folë, bi, qëfar më katë është keni bërë? Ke kam një brengë të madhe në shpirtin ti më brenda, se... Ke unë braktisa prinderit e mi në Shqipëri për të ndjekur ndërëntime në Greki, më kupton, më dëgjon. Jo, nuk të kupton. E andra ime, pasion imi, shtë të besha balerinë, re, kam muto. O, balerinë! Nere! Me sa shot që e keni bërë dy fish balerinë, sepse... Kace! Me sa duket pas keni ngrënë prima balerinë në Greqisë. Kace tora, re, papu! Kujtës me këto fja, ha, ha! Okej, re, okej, se... Në fillim, kur vajta në Grekije, nuk ishte në krizë, si që është ta një, dhe isha 25 kilere, papu. Filova punë, ke në një buzuki nate, ke balerina, ati e njëa dhe Jorgën, re. Po, Jorgën do një e në Greqisës, do një e Jamesin. Ka që tora, re, papu, ke nuk ke buzuki kote, si koti, ke buzuki, vini njerës të ngritur, intelektual, më kupton, më dëgjon. Të dëgjo, ho... Vaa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 
gati juaj se nuk e kuptova asnjë fjalë. Ela, re papu, ke dhe Jorgo nuk më kuptonte asnjë fjalë, e përveç kësaj gjithmonë më thoshte shpejt ose nuk kam kohë. Shpejt ose nuk kam kohë edhe e mora Petro në vend të Jorgos. Mora Petro. Po kja kafere. Atë mendoj bi të them dy gjëra. Mëkati jot i parë është që ti ke trajtuar Jorgon me Petro. Kire, papu. Ndërsa mëkati jot i dytë dhe i pashlyshëm është që ti paske harruar Shqipen, moj bi. Kështu që shko në paq dhe silu mirë herë tjetër. Puç, puç. Nda, kësire, papu. Oh. Optimizëm, adri. Optimizëm. Kush është? Mamma via. Nxire kë, hëm, mban. Që ke mamma dhije socialiste? Jam me fisnjëri. Urdhro birë, përse keni ardhur sot? Pardit art, i dashur kam më katuar në jetën time shumë sot. Birë, mos ju kanë ngelur një shandan në gjuhë?
Se flisni si, sigur është trashur gjua. Jo, e kam nga që kam më katuar. Keni më katu? U, har. Po çfarë, pse keni më katuar? E? Folande i bjerë se përna zë? Kam lënë pijen atë. Ke lënë pijen? Po. Po nuk është, kjo nuk është më katë, kjo është mirë. Po. Sa kohë u bë që keni lënë pijen? Kam e 20 minuta. E lash në shpi nuk e mora se më thanë më katë. Edhe kam 20 minuta atë që kërkoj shpinë edhe erdha në kishë zotë në falë. Atëherë, ju s'pas keni nevoj për prift. Ju keni nevoj për njëri të gjendje civile t'ju gjej shpinë. Atë, kam një më katë tjeder. Folë, birë. Jam optimist. Jam okay. Shumë optimist. Si mund t'jesh optimisti, pak më realist, pak më realist. A, më falë zodi që jam optimist atë? Jo, t'i bën shumë mirë që je optimist, je fist. Por, du t'jesh dhe realist. Të shikosh familjen, të shikosh gjërat, të shikosh punën, të shikosh... Shiko, ma të këmi shiketi veshur more birë, aha. Atë, më falë, më rotullohet muzika, apo rotullohet më vetë? Po të ngriesh në këmbë, po? Vetë këmbët do të të qojë në shpi. Thuaj 10 herë nuk pi më, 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 dhe në base nuk do pishme. Hop, nuk pi më. Optimizëm. Hop, nuk pi më. Kujdes, kujdes. Hop, nuk pi më. Kujdes. Hop, nuk pi më. Hop, pi më. Kanë halë njërëzë. Patër sirë. Për shëndetje, birë, si jeni? Alo, dhe a ki pas purë, pëtët... Po nga pak, ja, kur ka njërë si ju me mkate, a, man, a, man, a, ma, ha, a, m... Lupë si jërë, pëtë jeni qeter, freskë, flisti me zotin e ratë të ropë të botë. Ju keni ardë bashkë me ropë dhe motrat. Jo, jo. A, jo, jo. Jo, jo, janë purë. Të shi, patër, po, unë të shi ropë të ka përbekatu shumë ropë. Të shkapja tre bëkate që tu arrufe i sot. Leti shpjegojmë një nga një, hu, ha, hi. Mëkat i parë është bëkat origine. Qëfar është? është bëkat origine. Me së. Origine. Jo, jo. Op, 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 patër, mos të ka tërë të shi. Origine, bashkohet së, dë, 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 origine. E kuptova, ego. Origine, origine, origine. Sepse, sepse bëkat i kosi sot, unë jam nga lasi ropë dhe dritë tani, ka vjedhur vetëm lesht të curit. Në më thotë s'ka vjedh leshtër, pëtë si se. Po kësë është mëkat, kjo është mirë, nuk është keq. Kush? Është mirë, nuk e, pa, pa, nuk e përlyer pra. Po a shikot që rritë Tiranën, s'pa e njëri lesh mu. Si se që ka mirë, lesht është mirë. Po je nejse. Mëkat përjeshtuar nga që të kërë siteti lesht, budal. E futë kotë të rëtë. Kalojmë tek mëkati se kjo nuk ishe një mëkat për këtë të përgëzoj. Ta shi, mëkati tjetër, op, është sun. Kam filluar të bëj një krim. Një krim? Po, kur gatuj të shi, po? Filetës puls, po? I fusë mish deri, rëpë. Dhe zakonisht nuk e jetë krim, po jetë rukolla. Atëherë, i dashur birë, thuaja njerëzve restorantin ku ti punon që të mos vim as njeri. Po jo më rëpë, u pëlqenë më njerëzve. U pëlqen. Po, fus pul, fus pish derri, rukola e hanë në klasën. Shefsit, je një shi kushinës. Kalojmë tek mëkati i tretë, bir se edhe ky nuk është ndonjë mëkat i mase. Mëkati i tretë, rop. Shkova në lasë të darkë kur ishte gjumë kret. Po. Thashë të shkoj njëherë kish lasë, se prandaj erdha këtu. Po. U lisa për kish lasë të humbar verra. Pse? Po se zita rrugën. Sepse lasjanët më kanë për zero, kam rrugë kush lasi për ti, rop. S'ka gjë, bir, atëherë thuaj duhet të kthehem në vendin tim, duhet të kthehem në vendin 27000 herë. Po në ditë. Po mirë do jetojmë apo lësh 28000 herë? Ç't bëhet? 27000 herë në ditë dhe mbase një ditë do kthehesh në vendin tënd. Safshëm kur flasë për zonë bëj të falë nga shef tjetër, ka fiksim për ty. Dakor, faleminderit. Faleminderit. Kan hallë njerëzit morë. Can I try again?
No, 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 no. Go to the church, to the kish, to the angli. Hajde. Father, I'm from America, first of all. Yes. Father, unë erdha këtu. Unë jam shqiptare, kuptohet? Shqiptare, shqiptare. Se për harroni gjuhën kështu të shmëndur. Po kam 10 ditë që kam shkuar në Amerikë, dhe you know. 10 ditë? Yeah. Dhe ju jeni ato që vini këtu dhe thonë, kure pas kam ndërtuar këtë palatin këtu 10 ditë keni atje? Yeah, exactly. Padre. O, zot naru, hu, hi. You're so tiny, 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 kjeri, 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 kjeri. Padre, I've sinned, kam më katuar. O? O? Kam më katuar. Po, qëfar? U ishte për qëfar? U? Unë punoj atje në një klub në Amerikë dhe bëj twerk. Qa bën? Twerk. Nuk... Këta... Father, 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 help me, send some goodness from above, 'cause people got me questioning, where is the love? Atëherë. Yeah, you can... Që t'ju e shpjegoj. Oh, thank you. Që t'ju e shpjegoj, e dashur zonjush apo zonj, nuk e di çfarë jeni ju. It doesn't matter. Ju s'keni nevojë për një prift, ju keni nevojë për psikiatër. Really? Really? Ai ja lak ti falm katë ty zë. Ai po ti fali. You're so cute. Mirupafshim. Can you add me on Facebook? Nuk kam. Nuk kam. You're so old. Administroj vetëm faqen e parajsës, kaq nuk kam. Bye, ciao. Bye, padre, bye. Pse u bëm kështu, Xhana, pse kuptoj? Këtu më ndjen ti, djali këtu. Urdhëro, kush jeni ju? Jam ambasador Donald Lu. Nuk më dalove nga sytë. Jo, nuk ju dalova nga flokët, në fakt, po urdroni, Birilu. Kam ardhur që thema una juva. Pse qeshi juva, jova? Mos qeshi jova, jova. Una shqip flasë mirë shumë. Shumë mirë. Atëhere, në qofë se ti prifqi. Jo prifti. Në qofë se ti prifqi. Ke një orë më të shtrenjtë se makinë ima. Unë s'kam orë fare, nuk kam orë. Okej. Në qofë se ke syza më të shtrenjtë se makinë ima, shkon... Ej, Mr. Ambassador, nuk kam syza. S'kam fare, s'kam asgjë. Okej, pra. Vetëm Veladonin. Në qofë se ke tanga më shtrenjta se makina ima je korruptuar dhe shkona burgi. Po, por i keni ra gabim. Unë jam i pastër, jam biri Perëndis. Në qoftë se je i pastër atëhere, pse vjen era fënda? Kaç kisha, nata miru. Miru natu, natë tafa. Mirë. Zoti... Zakatus ta basta. Zoti të më shirof, mor djallë. Hajde. Ja kal... Qfar do? Nëru pafshim, po t'jap dora. Nëru pafshim. Give it a, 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 give